Po 90-ave neve jeta na u ka ndryshu kështot. Luft vlau në vogël që ma kanë marë. Ato nuk t'je këmë parasyve kur. Živjeti u neizvesnosti i ne znati o voljenoj osobi šta je bilo je strašno teška agonija. Biri Sırp, diğeri Arnavut, iki kadın. Jën hupe dhe lot, 25 jetë koj, mo dhe sytjën shtetë. Dünyalarını ayıran farklılıklarını bir kenara bırakmaya hazırlanıyorlar. Porodica ima pravo na istinu. Ma kakva ona bila. ''90'ların sonunda eski Yugoslavya eyaleti Kosova için Sırp güçleri ve Arnavut isyancılarının verdiği savaşta binlerce kişi hayatını kaybetti. Sırp güçleri etnik Arnavut nüfusu bölgeden temizlemeye kalkıştı. Kosova Özgürlük Ordusu ise karşılık verdi. Çoğunluğu erkek, birçok sivil öldü. Yaklaşık 5800 insan kayboldu. Savaşın üzerinden 25 yıl geçti. Yaklaşık 1600 insan hala kayıp.'' Kuştime hayatı boyunca Kosova'daki etnik bölünmenin sembolü haline gelen şehirde yaşamış bir Arnavut. Un jam nga Mitrovica. Vetëm lument e dal qytetin tim. Lument në ato që sërbanojnë, lument që jetojmë në Shqipta. Në vitet 80-an e dal tin qytet në Mitrovica, kishë tit bashk. Tërë jena konë bashk, ka pas sërbë, shqiptarë. Musliman, adi s'ka pos dalime, a je shqiptar apo je sërb, bashkin a shqitit. Pinon dhe i tave jo. Trajedi ishte o dönemde yaşandı. Vlojim ishte shumë i mirë. Nuk ka dit kërkon me ofendu. Unë isha shumë e afer ma zvlajt. Në krishka ka punu, a i ka punu për neve. Kri, ama tash, unë ma si vlojem nuk është, unë e hetoj edhe mungesën shtut që e kom qatëry pëtorës, kur gjë tjetër. Dragica, savaş sebebiyle Sırbistan'a kaçmak zorunda kalana kadar Kosova'da yaşamış bir Sırp. 17 yaşındaki oğlu Ivan, onun yanına taşınmak için çıktığı talihsiz yolculukta kayboldu. Ostaje u mom sećanju njegov vraglost i osmeh, njegove priče, uvek je znao sa svim ljudima da razgovara, uvek se obraćao i starijima i mlađima i uvek je bio osoba koja želao da pomogne. Znači, od Ivanovih stvari ostala je samo jedna mala crna dukserica koja se nalazi na posebnom mjestu. I pričam sa Ivanom. I pričam da ga još uvek čekam i da mu čuvam dukser. Nema ništa od njega. Nikakvih stvari, nikakvih predmeta. Ostaje nam samo uspomene. Kosova'daki savaş 1999 baharında en yoğun dönemine girdi. NATO, etnik temizlik yapmakla suçladığı Sırpları hedef alarak savaşa müdahale etti. Sivilleri hedef alan suçlar arttı. Kuştime ve ailesi kendilerini Mitrovica'daki evlerinde bir katliamın ortasında buldu. Kjuka që në shtëpi, këtu kanë banu. Kemi pas në dinja shumë të mira këtu. Lese të konë. Lufta i buni këtu. 3-4 persona janë vra këtu. Plumat tregojnë. Mandej paramilitart kanë mledhë shumë familjar në këtë shtëpi, ata ja u kanë lypë tholat, ja u kanë lypë arin. Atje, atë paramilitarit i kom thë, vram mu, le ma vlon, për Shqipri. Si sotëm kujtohet, kur ma ka bo vlon,
dil, dil. Neve nakanda bu për në Shqipri, ne nuk kemi pas kur fare informate për ta, deri sa është kry bombardimi. Me motrën e madhe këtu jëm kon, e kina gërmu, kemi lyp. Shpia ka qenë e kaltë, dërko qysh jën kallë familjar, jën kallë edhe shpijat. Kayıpların bulunması için yıllardır çalışan uzmanlar, kalıntıların yer ve kimlik tespitinde birçok engelle karşılaştı. Farës karakteristik dhe thot dhe asaj që e bën këtë unike për rasteve të ndryshme të botës, është gjvarimi i viktimave, fsheja krimit dhe bartja të njëtëve në një vend tjetër. Është vërtetuar se në disa vende, në shumë vende në Kosovë, është tentuar dhe të fshihet krimi dhe janë eskavuar këto vareza, janë ngarkuar në kamion dhe shumica për tyre janë dërguar në Serbi, por edhe në përvendet të ndryshme në Kosovë. Ky migrim, të them, i varezave, paraqet probleme të mëdha pikërisht në vetë faktin se përqindja më e madhe e tyre nuk është e kompletuar. Kosova 2008 yılında tek taraflı olarak Sırbistan'dan bağımsızlığını ilan etti. Sırbistan dışında birçok ülke Kosova'yı tanıyor. Ancak uzmanların toplu mezarları kazabilmesi için iki tarafın da birlikte çalışması gerekiyor. Menjëherë pas luftës dhe filluam të punojmë nëpër terrene, mbarësisht ku kishim kërkesa të familjarëve. Dhe gjatë asaj kohe ka qenë një kohë shumë e vështirë, sepse edhe nuk kishim kushte, bili nuk kishim as qeska për transportin apo kompletimin dhe futjen e një trupi, për shkak të një qesk që t'i japim familjarëve. Por problemet këtu që kanë qenë sepse familjarët i kërkonin të afërmit e tyre dhe thjesht nuk mund të prisnin ndoshta që të vinë ekipet e punës dhe shpesh ka ndodhur që familjarët t'i marrin, t'i gjenë dhe të bazuar në të dhënat nga dikush se i afërmi i ytë ndodhet i varosën në këtë vend, i kanë marrë dhe i kanë eksumu vetë vetë tiju, i kanë varosë pa analiza të ADN-së, pa autopsi. Sırbistan ve Kosova'nın işbirliğini kabul etmesi yıllar aldı. 10 yıldan uzun bir süre birlikte çalıştılar, araştırdılar ve yeni toplu mezarlar bulup birçok aileyi kayıplarıyla ilgili aydınlattılar. Bu şekilde kayıpların 2/3 tespit edildi. Ta ki 2021 yılında Belgrad ve Priştine arasındaki tansiyon yeniden yükselene dek. İki tarafta da çalışmaları yürüten ekipler kalan 1/3'ün unutulmaması konusunda kararlı. Gila Haziri, Kuştime ile birlikte Mitrovica'da kayıpları belgeliyor. Jam qës 19 vit asistentin në shëqatën e të pasjetënve. Ju mësu me nej me këta njerëz, me unë mungujnë, besën, kur shkojnë një dita dy, si më smarë në shëqatë, mu mungujnë ta. Ndij ndaj një obligim ndaj tyre, edhe pse janë në fotografi, ndij një obligim si kur me konë të gjallë, dhe qysh kam qef më kujdes për ta. Počeli smo da vodimo evidenciju, prikupljamo podatke. Bilo je veoma važno da prikupimo fotografije kidnapovanih i nestalih, da ih sumiramo, da ih evidentiramo, kako bismo imali jedan određeni dosije, koga mi to tražimo i ko je na kojoj teritoriji kidnapovan i nestao. Edhe janë ishen gratë më mledhë gjithë më të buse, e ponë që këtu ka informacione për të pagjetonit, ka informacione për viktima civile dhe pse i kanë gjithë, ka informacione. Kështu që i dojnë adhimbjet bashkë, tregojnë a historiku në jetës së cila. Znači, uprko svim naporima koje smo dali od sebe, ja i dalje nisam pronašla svog sina, ja i dalje za njim tragam. Jeste, to je pitanje ljudskih prava, ali za mene je, osim što znači svako ima pravo, posebno porodice i nestalih i ubijenih, pravo na istinu i na pravdu, i toliko mi se čini da je to
doneti im neki smiraj pre njihove smrti, da je to jedno posebna obaveza i političara i društva da pomognu da se to dogodi. Kuştime erkek kardeşinin tam olarak nasıl öldüğünü hiçbir zaman öğrenemedi. Yine de o kayıp yakınının kalıntılarına ulaşabilenler arasında. 10 yıl süren aramanın ardından kalıntılar bir toplu mezardan birkaç kişisel eşyasıyla birlikte çıkarıldı. Julien Kafir'in telefonu da Kuştime Vendere Şoçort kom dişka për me pështedu du me tregu vështa pakës me marë me qesim vlaujet të zhjet, është indifiku, së po di qysh me ta përshkru. Nuk po di, jenë hupe dhe fjallët. Dragiça ve Kuştime buluşmaya karar verdiler. Etnik ayrımın yarattığı duygular hala derin. Savaşın iki tarafından bu iki kadın için buluşmak kolay değil. Her ne kadar zor olsa da ikisi de bu buluşmaların gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyor. Tako da drago mi je, baš ste našli lep ambijent pored reke. Vidite, ja sam majka koja nije pronašla sina. Ja sam brata našla. Našli ste brata? U groblje u Suodo. Se ja ne znam kako se vi osjećate kad ste pronašli to telo i kad ste sahranili. Da li je došlo do nekog olakšanja ili kako je to bilo? Kažite mi. Kao da sam se rodila po drugi put. Sada od srca ga nikad ne makneš. Ali opet je jedna olakšica, što kažem. Znaš mu makar grob. Meni tog 19. avgusta 99. srušio se cel svet. Bol je majkin teži. Jači. I moj je bol težak. Da. Ali majkin je teži. Hvala vam što tako mislite. Da. Mi kao žene, prvenstveno, mi kao žene i kao majke, znači mi moramo da budemo nosioci. Žene, majke, sestre. Da. Znači i drago mi je da smo počeli da se sastajemo i s albanskim članovima porodica, jer zajedničkim snagama jedino ćemo nešto postići. Zajedničkim snagama, da. Nikako drugačije. Mi koji nemamo, mi smo i dalje u neizvesnosti, i dalje smo u čekanju. I dalje u nadanju da su možda naši živi. Da. Mora multietnički da se nađu sva trupa. Da li je Albanac, da li je Srbin, da li je Rom, da li je Turčin, da li je musliman. I on je čovjek. Da možda napišemo jedno pismo u ime oba udruženja kao Ujedinjenim nacijama, kao UMNIK-u, da ih ponovo podsjetimo na njihove obaveze, na sve te protokole koje su oni potpisali, a ništa nisu uradili. Možda bi to bio jedan način da ponovo pokrenemo ovaj proces. Zadnja trupa ne nađe da se ne odustaje. Muhtuj se upajtova da šmrzitna poprape di si shkoj të vori i tina. Një lule ja qoj. Palim dve sveće, jednu za žive, a jednu za mrtve. Nadajući se da će se možda vratiti. A ovo je niti je među živima, niti je među mrtvima. U rejtje mos me pasmo. Historin e luftës ton, po me ja u tregu fëmive tanve. Ama u rejtje jo. Një gjudo me gjithë përbashkët, që me ra tensioni për thmin, për këto generata, për me kënë pak ma mirë.